të apartamentit ju përshëndes, një javë kaloi dhe ja ku takuam sërish në spektaklin e muajit më të pëlqyer dhe më të ndjekur nga shqiptarët. Leoni që të ftoi Albano Boko dhe Julian Dedën. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmbrëma. Juli dhe Albano. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Atëherë, është një situatë kjo e para nga ato që ju e kishit pritur 10 javësh, 11. Po. Pas pak do vi dikush që ka një hall, domethënë ka një hall, ka një siklet. Edhe dy teze. Shikoj, Albano Eliona është pengu yt i gimnazit. Domethënë e ke dashur. Pengu im i gimnazit. Të kam mbetur këtu. Eliona është pengu i gimnazit, gjithë gimnazit sa e lale, jo vetëm. Po, e vërtetë është. Ndërkohë ti Albano e njeh Elionën vetëm nga rrëfimet e ti Juli, një veljorë nga... Ti Juli, e pra Albanos, po. Po, nga... Nga ka fol Albano, pra... I ka fol gjatë. Ne të dy si thashe thema gjesha neve. A, dere. Se mirë shkuj si rasi, jo vëgjë. Elionën dhe mundoni që t'ja zgjith një halë. Ske, dhe vje një... Eliona, ti nuk e vëllë. Kjarë të ankojës të qunat për të juar në tëmë Kisjani. Si si e? Stop, stop të rëgoj një gjë. Një sekund. Rimori aty. Ha, do me imitoj si ju. Normal në derë. Si hynë Eliona tani, ha? Përshëndetje, mi mbrëma, si hynë Eliona. Përshëndetje. Nuk e bërë. Ua, sa përfumë. Albano, nëse unë erda dhe qaj halet me ty. A shuash? Qa do bësh me mua, moj? Të qaj halet me ty. Ti e di që unë kam shokun ti më të mirë, apo jo? E di. Dhe s'kam asnjë njëri ti. E di edhe unë që e ke shokur më të mirë. Se ti qëtë veç kjo është fatkesia jetës time që ti më ke parë gjithmonë si shok, dhe mua më vjen t'ja fus vetes shumë bam. Po pra, më ke bërë friend zone që nëse dyshin edhe... Pra kam një problem tani dhe erdha... Hama. Kjo është Eliona, më vëlla. Hem. Është ajo, e diti që unë t'njof ty nga gjitha tregime që më ka thënë ai për ty? Oh. Shaka. E diti, Eliona, që unë e di që ti ke një nishan mu këtu? Juli, pritë brasa atë, nuk është një steket, e ditë gjithë se, shkojmë plash dhe duket ajo. Si shkojmë plash? Po që qikë më knej se knej. Se duka. I vesh që brazilianë më nga parë, hajnë ale. O, dajnë mëne, se si plash këshu. O. E, o Albano, ajde pa. Pasaj Albi i ka fotot e tua, komat e koke krevati. Më ka thënë që Eliona ka një shanë. Mirë, unë ka marë. Albi më ka të rguar shdo që... Po e Albi mua, mua më fërë. Albi. Kam Albano. Albano, jo se unë kam marrë për halë, vita një talë një, po. Fol, moj, fol. Kam një problem aqë të marrë. Moj, Eliona, e diti që ka bërë Albi për ty. Albi për ty. E diti që ka bërë? Ha, pra. Rita, që të dojë themë, ka bërë disa gjëra shumë të mira. Ke fituar ti lotarin? Albi i morin telefon të t'jep një makinën. Që fitoj babi imë? Po, babi jo. Albi tha, jek njëri babi të asaj. Po si? Po, tik ne ke t'jep. Dhe me vërte. Po, atë kënë se e mori telefone, Shtefan Rabin i tha, të t'i kojë një Elionës, asaj me një shonë këtu. E, Albi, bërë gjitha këto. Ke bërë ti gjitha këto për mua? Po! E, kam bërë dhe ti zë bërë mi dush, hë? Dëgjo, ma, nëjse. Nuk gjë vërtet, kam bërë këto dhe tjera. Dëgjo, ullu, të lutëm, e kam si shoqe. Edhe unë, si shoqe të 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 ke, ta zidh, jeto sigur nuk e ke atë halë. Po, e dia që je shuku i më i mirë dhe do më timoja, pra ndaj erë... Pastaj do të themë unë ty që halë i kam unë edhe do më thushtim. Okej, ta shpjegoj këtë halën ti? Po. Unë bashkëtoj me Visjani ka 3 vjetë tashme. A shefti. Albano, ma kam zirë jetën, nuk po e duroj do të më fare. Do të ndaj? Do të ndash? Ta ndaj fare. Do të ndaj? Po. Për 32 sekonda je i ndarë, do më thënë zese s'ka jetuar as njëherë, zese s'ka qënë kur në jetë. Do më dimosh, do më thënë. Zese s'ka lindur kur. Oke. Mere si do të se qarën. Po, është më e lashtë e makina, ja, pëjtë në gjithët. Mere, qikë, mere si do të. Pëjtëja e asë në gjithët tani. Si do të. E, po këtë gjupi këtu. Ej, kujtës. Ja se po vjenë, tani. Pa, se deshtë angulli aty. Qkeni. Ja se... Hyrë! Hyrë! Hiqim o thikat. A bo boni këtu. A se deshtë ta futë aty i mërkusa i mërkusa. Qyqa. Po ty... Me të e lidhme. Qa kemë? Jo! Jo më... Po kjo është kushëria time, më cubi. Po jo më jam të në sjana. Qa kinim? O, o, o! Bajan dhe atë! O! O! Hajde, cubi. Hajde me shokut me kushurin të atë. Qa kemi kushurin kështu, ma qa kemi kështu? Asgjë, po jemi në një proces ndarje, do me thënëm. Kush për ndarje? Po ndajmë shokut me shoqet. Ho?
Tani do vim, Visani. Do vim. Mund të rritet shumë pak sa dyja. Ti je i thërjuari i Elionës. Je bashkëqort ideal që çdo grua do donte të kishte. Alvano s'ka qen por mos nuk po e duroj dot më fa. Erdhi. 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 Si ka lut mirë? Si jeni? U lodhët? Si ka qen? Si ka lut mirë? Si jeni? Mirë. U lodhët? Si keni qen? Se keni ardhur sot. Ju bezdis ka marrë të marrë pak Elin. Elin? Ho! Elin nuk e merë do t'i Elin. Elin s'ta lë Albi. Mos më thuaj Albi se kam Albano. Se të marrë është... Hajde qikëm, hajde. Hajde. Hajde këtu ore, jebi kom dhe o qun, jebi kom dhe o qun. Jebi kom dhe o qun. O zemër, pëse po më trajtoj të selitet? Një sekund. Shtu që kanë Elionën. Këto, s'ke më pun dash. Si o puna, pëse na i kesh trajton Elionën? Ur, qëfar? Elionën, pëse na i kesh trajton? Papa. A shu se kam keq rritur fare. Hajde trego çaj ke bër gocës. Hajde. Çaj kam. Trego. Se më çot kam bër në shpirt. E di ti çka ke bër. A të kam bezdis që të kam la rrobat? Ha? Ja. Ai la rrobat unë. Es. Po më i lani. Mos kam bezdis gjë që të kam gatu. Se ky gatuan? Me shef çfarë bën më? Ky ti lan rrobat? E ke bezdis që të pastroj edhe këtë shtëpi, që laj shplajën e, ke bezdik. Që laj edhe mamin tat, që u laj rrobat aty. Po, e kam bezdis. Po pse më unë i shkreti... Po që bëjmë dashuri tre në ditë, e ke besti unë i shkreti, jam mundu të ta bëj qif? E, pa la atë vjera, më. Po ti që e ke i maru, mërë qunë, o qunë. Po pëse më farë? Po ti që e ke i maru, më farë, më. Pra ndaj do të alishti, më thasë të binde në qafë. Po ti bëjlike se që ka legend. Po pikërisht pra kjo. Po që e ti ordinerë, që e ti këshu, që e ti më nga e ti më. Po pëse më? Që e ti grek e ti e? Apo i dalë, që ke këto dy vete shkon lanë bën punët i gjitha të grua, more. U, jenë të rezitim, më. Po jam gjëtil, më. Po që ke këto lanë sheshin i me gjitha të grua, më. Po jam gjëtil, më. Po si lanë enët, më, me gjitha të grua, më. Ama Albano, më. Vetëm naftë, vetëm lirë naftë, që ke këto mua bete. Po jam gjëtil. Dilo del buri, pi alkohol, luam t'i gjozë. Rendo njëri në aty. Po. E bëndë në i porë, buri, kur i vjen, nuk dështërgoj gjithë vjetën, që ashtë ma beta që. Vjen kej të ashtë. Po. Te kemi pas një shprejnë në Rusia aty. Buri pos ma tjera por dhe alkohol që është burë. Një burë të tim dua. Një burë të tim dua. Fix një burë po jaku e ke më ngërt motja, pse shikon ku ngërkon në për planet. Jaku jo. O Alban. Ja më dhe unë, është sa... Po qëne ti më qëne. Shiko. Koncert, simfonik. Më lërë se do i them diçka Albanës. Në fakt, unë t'kam dashur gjithmonë ty. Vërtet? Po. Po që ndodhi? Por, ndodhi diçka. Mua më vinin disa letra anonime që më flisnin keq për ty. Kush më... Pra, po, ka, po, që po, forsin, më, a sa të forsho ja njerëzit e? Aj Albi do të talet me ty? Po një sekund, more, që a thoshin? Aj, thoshte, aj Albi do të talet me ty, aj nuk të merë seriozisht, Albi kështu, Albi ashtu, po. Po ku isha unë kur të erdhën këto letrat? Kush është Albi më, unë e kam Albano, kush më fletë Albi më? Qelpsirat? Fletë njeri Albi më? Po qelpsirat po të flasin Albi, qelpsirat, dursirat, që s'duan të qikojnë mirë. Albi, asis të fletë Albi ty? Do me thënë që njerëzit që s'duan të qojnë mirë. Ti se arrojmë do mua bete pi një kafe bashkë. Po. Dhe gjo mua, janë dy lokale këtë dy opcione, janë bar, restorant dhe hotel ka tret. Shkojmë ku duash ti. Është një bar quickie dhe një bar swinger, te kush do shkojmë? Te quickie. Hajde, te quickie. Shko te quickie, shpejt. Juli, rasti është bret i popës. Martoje ku shkojmë? Do ta mbaj lale si dritën e syve. O për zotin. Ti ishe djali mirë shumë plago. Për zotin. Faleminderit. Ti nuk e meriton atë grua. Rofsh. Ajo grua që sa di ty që gatuan ti. Gatu? Që lan vjerën ti. E laj, mraf pika. Hajde të prezentoj shoku ty kushurirën time dhe e ke... Shive qika ti? Shive si është. E shikon si është? Me mirë duket shumë. Si në gjallë. Cupi, mund vish pak lutëm? Toma. Që prezentoj me një djallë të vetëmuar. Si ka lova? Mirë. Cupi, kushurirë e jë. Mirë, si e. Visjan, i vobekt. Mirë. Si ka lova? Urdhoni. Prezentoni me njëri tjetrin. Unë këtu jam. Mirë, si e ti? Mirë. Shiko tani të të tregoj pak për veten time. Po, faleminderit. Unë ça do të çik fresk? Jo. S'ka nevojë fresk. Ti flas për veten, ha? Për veten, më shumë. Jam një vajzë qet. Edhe unë. Nuk pi alkohol. Asun s'pi fare. Dal shumë rrall. Asun edhe unë. Nuk pi as duhan. Asun. Më vin ato vetëm 2 ditë. Edhe mua. Fat, gjot ishtë të ajo? Nuk, që a themo? Ishtë të da së vinë të gjithë e kodë pak të të bori kësë me. Qëfar thot? Tash më vinë ato vetëm dy ditë. Ah, jo mund vinë njerë muaj, më vinë më rralë. Aha, okej.
Vazhdo. Jo, gjithashtu do thosha që lajsh plaje rozë, do të bëj të gjitha. Edhe unë gjithë. Me vërtet ke shumë mirë për Zotin po. Vërtet? Për Zotin po. Të pëlqej? Për Zotin po. Vërtet? Për Zotin. Wow! Shikoj, vetëm një kërkesë kam se ç'i ke shumë mirë. Faleminderit. Vetëm mund martohem me ty se ç'i ke shumë. Vërtet? Për Zotin. Wow! Vetëm një kërkesë. Vetëm një kërkesë. Shikoj tash. E ke bezdit mi lesh ti laj unë nenët se kam fiksim, s'li do të pej. Jo, enët nuk t'i la unë. Jo, enët nuk t'i la unë, jo. Po jo, shikoj. Enët do t'i laj vetë unë, jo. Jo, lutëm, tani, vetëm enët. Po jo, pra jo, se do t'le... Po jo, pra jo, se do t'le... Po t'le kurosur e kurosur t'i në jerë, po enët t'i kam... Jo, enët nuk t'i la! Ua! Ti e burr, shko më dil me shokët aty. Po jo, me ti e gocë, me ti shko dil me cunat, bëj qef. Ore tia, jem të resit ja, po jo. Shko re zër dashnore aty. Po zë, unë zë dashnore. Dashnore zë timi, të thaf goja. Uaj, me shkë, unë ore të zë dashnore. Po jo, me unë do lajnë në spimi, se jam një koqinë. Ore ti, jem të resit ja, po jo. Ej, zër me dashnore, gjithë hongër dreqit, zër. Unë të zë dashnore. O zër më një takesh. Bërë në përri dashnore! Dërë, dilmi me kalqeta me cunat e përri! Okej, buri, mere gruan dhe dilni bërë një gjiro, ha, hec, vazhdo! Do së dashnore, unë? Do së dash. Dhe enët të kajkyrë. Enët do mi lësh lak? Në regull. Edhe i kërkes të vocë këtë farë. Ha? Të lutem, kam fiksim t'i qëroj qepët! A, jo, qepët nuk t'i lë! Jo, nuk t'i lë! Pa, mi lë! Si erdi puna, ha? U regullum gjithë, mo. Albanos i gjithëm gru. Visjarit i gjithëm burë. Cupit i gjithëm burë. Më falë, cupit i gjithëm gru. Vetëm unë, ngella vetëm. O baba gjyshë. O, baba gjysh, duat kemë dhe unë një të dashur që t'kaloj jetën. Me jetë një shenjë që eksiston. I. O, Juli. Lërë, o! Këthe! O, Juli. Feje! Juli, a do vishë për kalqetëm? E! Do vishë për kalqetëm? O, kalqetëm, po. Hade, pra, ha, se kemi një orë për fritë. Hade, për vete, këta. Qa, se po fritë me vete? Këta shumë një që për herë të parë, nuk para ndodhë, në më thënë, ose nuk ka ndodhër asë një herë ndoshta, që nuk janë aktorët në skenë, por kemi një të ftuar i cili do të vi vetë. Zonja dhe zotërinj, për para jush, Erik Loshi! Më mbrëma, Erik! Më mbrëma gjithë. Si po kalon? Po mi më mi, shumë mi po kalon. Si i mërzitur duhet të dukesh? Po, jam pak i mërzitu me thënë drejtën. Qa ke, mo? Qa ke? Jam në halë të mafë, edhe. Jam zëmë të dashurë. A, tërë e ke trathuar? Më keqë akoma, edhe. Si më keqë? E ke trathu me shoqen e ngushtë? Jam. Po, qa i ke bërë, mo, dhe qërë? Po, thjeshtë, i kam prishur makinën, me edhe. Makinën? Makinën e vete? I ke bërë makinë të redhe, a ke prishur? Jo, makinën ti me, po e mante dhe jo, dhe. Ke prishur makinën të... Po mi më kërkoj falje, po... Shë gjithë, jeshtë? Do t'i kërkoj falje, po... E mira ishe që të këndoja në i serenata, në i diçka, nuk e di se si mund t'a bënim. Po mi i serenata, së që t'e keqe? Po këndon do t'vedhëm, apo do në i... Do në tim? Po pa grupë muzikës live, si do këndojon? Shikoj, ti qarë, ne kemi një grupë këtu. O? Po, ke një orkesër shumë të mirë, që shoqëron këngëtarë edhe herë të tjera e ka bërë. Ashtu, e? Ja, se po i fushë. E janë i djema, e janë i... Ajde, Albano. Visjan... Shëndetje! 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 Si? Si galuar? Fysh klienti. Klienti, si jeni? Shëndetje. Just found, si jeni. Jeni artist! Si galuar dhe klient. Mirë, falendej. Si e, mirë. Po me meni shtrejnë tjo, apo? Urdo? 5 mjerë, Omar. Fol pasë. Fol pasë të finka. Fol pasë të finka. Merë një shtrejnë ta. 5.000 të shumë, 4.900, 1.000. Të lumë, qef, të lumë, qef. Po mi më prishë, më shushof, po. Besë servil. Ajde, futim i e të shpje, i me pimi. Falion, a thua e qa do bëjmë jërë, që ta kemi i den detyren të qartë që të
Po ne thjesht, ne thjesht do të këndojmë serenadë dashurës time. Të dashurës tënde. Do këndojmë serenadë. Atë do ulemi këtu të pim gati, gati. Më fal, keni gotë në shtëpi? Got? Se duhet për. Po patjetër që do të kemi got. Ne mund ta marrim një got. A mund të mori ftere? Patjetër. Se i kemi nga që bëjmë muzikë jashtëzakonshme dhe improvisojmë, i gjim veglat aty. Se po ti e dikush duke fjetur gjumë, zgjohet e kupton. Hajde që na ulemi tani. Ulem. Ja, unë po ulem këtu për shembull. He. Ne do presim gruan time sepse ka ikur në punë edhe kthehet. Po? Kë do presim neve? Gruan e zotris, se ka ikur në punë dhe kthehet. Ta presim të katërt. Po do i bëjmë serenadë. Po çikëna pesë. Do pim ndonjë gotë në diçka? Sa për të ngrohë pak si fjalë. Jo, faleminderit, nuk ka. Jo. Pa ardhe më si një gotë dhe jodë një. Falun gotë se jam punë. Ah, ti e ke gotë me vete gjithmonë. Ti si li lëngë. Okay. O Albano, do në japi legët këne? Legët tja punë të isha, unë të jamarë. Ti për shokë të japi. Do marë 5.000 euro, 4.900 do i mbaju sa shokë kam një problem, 100 more, 100 euro do i nda një 3. O shef, shef, atë ullim dhe unë se pëllodhem. Qoj ato 133 euro. Mos bërtisni, ullun, vetë mos bërtisni. E pas ka qikë shpin e ftohtë kjo. Po jo, more s'bëhet laf. Të ndimojnë, ka punu 7 vjetë kamarier. Oh, që i ka gota blu. Ate gëzuar, quna. Mi se erdhët. Gëzuar. Falë, me qëtë si, kur do vi gruaja? Do vënohem pak. O punë 2 minutash? Pa, o punë 2 minutash. Ok, me fund të jemi gati, hajtë. Me fund? Me punë më? Vini ta presim, shtë të presim gruaja. Qa rush ishte kë? Rush muskat. Muskat. Pas 30 minutash. Shef. O shef, atullem se... A e pim dhe nga i gotë tjetër mo? Po pa, që pa? Ta pim dhe nga i tjetër? Po dhe nga i tjetër mo? Po, bëhet 8 me gjithë të tjetërën. Vënoj që i gruaj, do këtë ngjesë në trafik. Po, në bëhase, si di... Qa është gruaj, shofer të Tiron are? Po na i mbush dhe një pashu edhe hajde. Rosh, plak, rosh. Oke. Hajde, lërë si bëgjë. Zërë si mbushë. Hajde, zërë. Bezuar. E sa ta shkjo që i pim dhe? E 18. E 18. Kan kaluar 2 orë. Si 2 orë. Albano. Te ditë kishin kalu. O shefa, tu ulem qikse. Kja. O e ki qorë, burë qorë, joja, qorë. Falë një sekundë, një sekundë. Po kur të thashë më ndërishë në këmë, burë, ullu morë. Po që disëm të një i më ullë për ndaj. Ullu morë, ullu morë visjanë. Burë nga pema. Vetë mos bëni shumë se të presim gruan. Këto gratë sa vonojnë. Gjithmonë vonojnë gratë, ne burat vi më shpetë. A më këto janë gjërë që ndodhë? O, lali, pas një grua në krevat. Një grua. Po, normalisht grua e ime do tjetë, po? Ja shiko, shiko e njerë, se mos i bim se rënat grua të botës, ajo është, apo jo? Po, më, po, më. Ajo është, kjo më është, kjo? Kati, kati. Në dritare dhe unë për kajshi të lutem në mjë zjeqka të primë në gotë rakë Në vitet i kinë që të ke e i gjithë një nga një se vajzat bëhen për laka jo nuk vjeqë me Qenë zemë? Ua, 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 ua! Qa bënë nëse, zhora 2 më gjesi, qëfar bënë i shumë? Kjo ishte surprizë për ty, për pisa ka akoma... Qa surprizë e kjo është du, ma? Ajde, si qa buri. Ua, ua! Ka gjë më të bukur se kjo? Albano? Maestro? Bëm tjetër? Po, pa tjetër. Po, pa tjetër, qa të bëjmë? Ajo është ajo. Haj, ti bëjmë atë të tënde. Vjeta ime mbane mbine sa Sode për jeta të do mbaj Ajo struket në ë Jeta ime mbane mbine sa Sargu me dytë jo nuk e bëj
sekund, më një sekund. Oh! Një sekund! Kush jeni ju, kush jeti, more? Ne jemi një orkestër që porosit ju qoqët të bëjt këngë ty, po ti që kejtë të paqa mure se meriton! Ore ti! Ore, jeni të zi apo jo? Kush jeti, mo, kush jeti? Kënë sësh burri, more? Si me sje, ua, të odhi poshë, si të odhi poshë. I tretë më ndjesti, mo? Kush jeti, mo? Ua, po së që ka grua ime kjo, mo? Ua! Ua! Ore ti, ua! Erik! O, Erik! Ua! Doli! Ua! Që e të burra shpimi kru? Nuk e di shpirt, nuk e di zemër, po këndonin. Po të ka shfar 100 ermi, mos mësil nga 7, nga 8 kolovar për njerë, një nga njimi kru. Po nuk e di më zemër, si sola unë. Të martuar bashkë jeni ju? Po. Ju jeni ata Beauty and the Beast? Jo, jo. Ku që e ti, mama? Po plak, ti qërë do këtu? Si që du, ma, jam burri, ma, jam shpirt. Uri kujt, ma, da? Jam e jo... Një sekund, një sekund, unë jam Alma. Shburim, toqi! Po ti mund t'jesht toqi, po unë jam poqi! Alma! Pritje. Alma, zëmre poqit! Kseu të kjo zëmre që të dome... Po i ikore ti që mandur, unë kam toqin tim tu! Alma, po se shi trupin me toqin! Ikore ti, unë kam toqin tim! Po se shi me toqin! Jo mëre! Vides kokën, vides kokën! Ua, po ky! Vides kokën të do vritesh! Hajde zëmër, hajde shpirt! Shpirti, duke të robi mirë këta, maj! Po rish me këtës, do vish me mua? Po! Hajde ikim ne, budalaçke mutit, hajde! Zonja dhe zëtërin, ishte Erik Loshi, një dërë të rëfitet zjadur, bravo, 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 bravo.